është në kampionatin botëror. Do të ndryshojë formula, do të ketë më shumë grupe dhe do të jenë më shumë skuadra. Kam edhe pyetje fundit për kombëtaren e Kosovës. E pe ndeshjen me Norvegjinë? Shiko, kombëtare e Kosovës. Norvegjia një gjynaf që s'është në European. Është vërtet, me grupin e lojtarëve që ka. Me grupin edhe me lojën e tyre. Sigurisht kur mendon që friction, sidomos kur mendon që një alarm atje. Jo, po them sidomos, po jo, në shënimin e golave, po të gjithë ishin ka një brez të mirë. Shumë e vështirë të çaje. Ka një brez të mirë. Shiko, kur thon pra Alandit që ka kusuret e Alandit janë miqi luan ke Manchester City që vërtet mund të jetë sepse duhet duaj ke Real ose ke Barcelona të fitosh topin e ardhmë. Por ai ka dëgjoj që luan në Norvegji që ja ka ka të dyja. E ka akoma më keq. Guardiola tha që shikoj duhet kemi dy topa të ardha, një ta mori Messi, një ta mori Alandi. Shikoj, është Kosova, e para punës vjer, unë e them me plot bindje që ata kanë një brez, ose më mirë, mentaliteti i futbolistave kosovar, seleksionimi i futbolistave kosovar që luajnë, sigurisht që numri, në qoftë se Shqipëria më ka dhe përparimet e veta, nuk dua të nisem ose nuk dua t'i bashkoj me asaj që shiko, ata janë shqiptar, por ata janë vërtet, por kur flasim për Kosovën, sigurisht ne duhet kemi një çik pak respekt, se puna ata janë kombëtare në vetë. Sigurisht, edhe normalisht kombëtare Kosovës është pavarësisht se ne kemi dy kombëtarë që shqiptarë në kontinent, por unë e them gjithmonë nuk dua t'i hyj shumë mollësive, pa ata kanë mundësi që me një trajner të mirë, normalisht ata kanë mundësi me futbolistët që luajnë në gjithë Europën, kanë mundësi që ata në evenimentet e ardhshme sigurisht. Ndoshta të them të drejtën botërori është pak i vështirë, domethënë është kur them është i vështirë për Shqipërinë, domethënë jo për ata që po, por në përgjithësi sigurisht në një eveniment evropian ata duhet të hedhin bazat sepse lojtarët i kanë dhe kanë lojtarë që nga ana profesionale Unë po them, një lojtar që luan në kampionatin e Kosovës, nga ana profesionale, nga ana mentalitetit dhe disiplina, është shumë më lart se një lojtar që luan në kampionatin shqiptar. Jo vetëm ata që luajnë jashtë, por duket se Foda i ka besuar edhe atyre që luajnë në kampionatin e Kosovës. Ky duhet të jetë qëllimi për të nxjerr nga kampionati vendas lojtar të gatshëm për ekipin përfaqësues. Por ajo që në mënyrë figurative penalizon Kosovën është presioni shumë i lartë, por realisht shumë i lartë nga mediat, nga tifozët, nga ambienti, të cilët duan me çdo kusht kualifikimin për një fazë finale dhe që çon pasaj edhe po themi në refuzimin për dalë përpara medias siç ndodhi pas humbjes me Norvegjinë që mua më duk një veprim i pamatur, duke filluar që nga trajneri Foda, pasaj lojtarët sigurisht kanë pjesën e tyre. Mund të humbasësh, nuk ka asnjë problem, do duhet dalësh para medias të shpjegosh që apo ndesh e parë apo e dyta, kush e dyta e Fodës. E dyta, po tani këto janë punja dije se më ka po luan apo se nuk është gjë misoria si me Norvegjinë duke qenë me Alandin do të thotë Alandin bëi 3 gola, nuk është se ti bëi 2. Do të thotë pasaj misore të tjerë, rezultati misor është i